Greqia ka ndryshuar rregullat e lëvizjes në pikën kufitare të Kakavijës për shkak të pandemisë. Që nga e mërkura 5 gusht hyn në fuqi ligji i ri i cili sqaron se nuk do të lejohet kalimi i automjeteve përmes kufirit të Kakavijës nga ora 23:00 në mbrëmje deri në orën 7 të mëngjesit. Në funksion të masave mbrojtëse të pandemisë, qeveria greke është zotuar se në pikën lidhëse me Shqipërinë nga e hëna do të ngrihet një qendër e posaçme që do të testojë të gjithë udhëtarët. Për të gjithë shqiptarët që do të shkelin në tokën greke nga data 16 gusht, hyn në fuqi edhe masa e karantinimit të detyruar për 7 ditë në adresën e deklaruar të qëndrimit në shtetin fqinjë.